po interesoni të blini një ambient në qendër të Tiranës, nëse po, atëherë mendoj se keni opsionin e duhur për ju. Ndodhemi tek Shallvaret, në një nga rrugët më me lëvizje sot qytet. Ambientin ndodhet në kat 0, është 38.5 metra katror neto, me certifikat pronësie dhe aktualisht i lëshuar me qira në vlerën 1500 euro bruto. Për më shumë informacione, jeni të lutur të na kontaktoni.